Ju përshëndes të gjithëve nga edicioni mes ditës këtu në Top Channel. Kur ajo me të cilën u denoncua abuzimi minorenes në një shkollë të Kamzës, i ka dhënë forcë një 27 vjeçare jetime që të tregojë të gjithë abuzuesit e saj kur ishte minorene. Vajza dëshminë ka dhënë në polici dhe tashmë është në mbrojtje me status të veçantë. Ndërkohë që dëshminë e saj trondit se ajo ja ka treguar autores e emisionit Dua të bëj të lumtur Arbana Osmani dhe ju mund ta ndiqni sonte në mbrëmje në Top Channel. Mbrëm policia e Shkodrës ndaloi policin që akuzohet për këtë abuzim. Në Dua të bëj të lumtur. Shefi i stacionit policor Fusharrës i dyshuar për marrëdhënie seksuale me dhunë u ndalua mbrëm nga policia e Shkodrës. Izmir Duraku është personi i cili akuzohet nga një 27 vjeçare që ka kryer denoncimin dhe historinë e saj do ta tregoj sonte në Dua të bëj të lumtur në Top Channel. Viktima e dhunës seksuale është rritur jetime në Shkodër dhe ka denoncuar në polici abuzimin nga personat që kishin për detyrë ta mbronin dhe të kujdeseshin për të. Polici ka bën një gjest shumë të poshtër. Adem, ja ka zerë 2000 lekë, e kalon 2000 lekë në tavolinë, ma ka fut me një shkresë, ka thënë, adem shtesh. Ngjarja që ka ndodhur në prill 2015 është konsumuar në mjediset e Komisariatit të Policisë Shkodër, kur efektivi ishte me detyrë specialist i hetimit të krimeve. Ajo kishte shkuar të denonconte për dhunimin që i kishin bërë disa persona në 2015-ën, punonjës të shtëpisë së fëmijës në këtë qytet. Ndaj Izmir Durakut rëndojnë akuzat për veprën penale, marrëdhënie seksuale me dhunë me të rritura. Adriana na ka kontaktuar për të kërkuar ndihmë për të bërë të lumtur psikologen e saj, si njëri që i kishte qëndruar afër dhe i kishte ndihmuar që të kalonte depresionin. Duke biseduar me të, zbuluam historinë tronditse dhe dëshminë e saj të shumë abuzimeve, të cilën pasi kemi regjistruar në program, kemi ndërmarrë me njëherë një sër masash për të siguruar mbrojtjen e saj, fillimisht nga policia dhe nga prokuroria. Në momentin që programi është regjistruar, Adriana ka dhënë një dëshmi në polici dhe aktualisht ka një dosje në prokurori që po merret me hetimet e abuzuesve të saj. Dëshmia është ronditse dhe një akuzë fortë. Autorja e emisionit Dua të bëj të lumtur Arbana Osmani tregon për bisedën me vajzën guximtare. Vajza është e sigurt tashmë në mbrojtjen e policisë. Të shtunën, ora 21 në Top Channel. Ndërkohë në Shkodër vazhdojnë hetimet në shtëpinë e fëmijës për punonjësit që akuzohen nga 27 vjeçaria për abuzim. Shkojmë atje me gazetarin ton Klodian Zhivani. Klodian, çfarë detajesh kemi për këtë skandal në jetimore? Gjenta, të përshëndes, fatkeqësisht institucioni i shtëpisë së fëmijës në Shkodër ka qenë shpeshherë pjesë e mediave për ngjarje të tilla, shpeshherë të denoncuara, por pak herë të hetuara deri në fund. Këtu pas meje dyshohet se ka ndodhur 5 vite më parë edhe skandali seksual me të miturin e cila ka marrë guximin të denoncoj. Është një institucion ku janë përfshirë në këtë skandal, dyshohet se janë të përfshirë shumë persona, drejtues të këtij institucioni ndër vite, mësues të cilët i kanë dhënë mësim pra të miturës dhe roje të këtij institucioni, por edhe policë. Së fundmi Policia e Shkodrës ka bërë të mundur edhe arrestimin e një oficeri të policisë i cili aso kohë dyshohet se ka abuzuar seksualisht me të miturën, ndërsa ndaj 4 personave të tjerë. Pra, drejtues të institucionit, mësues dhe roje, që në momentin që e mitura ka marrë guximin të denoncojnë në Top Channel, ka nisur hetimet ndaj tyre, po mbahen në vëzhgim dhe në orët në vijim pritet edhe arrestimi i tyre. Sot në Shkodër ishte edhe ministri Lesha, i cili foli pikërisht për këtë rast, i cilin e denoncoi fort ndërkaq ndaj abuzuesve, jo vetëm policëve, por edhe të tjerëve të përfshirë në këtë skandal, kërkoi masa të forta ndëshkimore. Le të ndjekim edhe deklaratën e tij. Është pranuar një informacion mbi cilin është vepruar shpejt për të marrë masat, për të goditur fort, madje ndoshta shumë fort. Ndoshta ka ardhur koha të mendojmë për të rishikuar në thelb qasjen tonë në drejtim të mbrojtjes së viktimave të mundshme të dhunës seksuale, kryesisht të fëmijëve, të miturve, duke shtuar penalitetet në tërësi, por sidomos duhen shtuar, shumë fishuar, quar në ekstrem penalitetet për kujdestarët. Shpesh raste na ka ardhur prej atyre që janë prej rojeve, prej kujdestarëve, prej atyre që zëvendësojnë prindrit. Dhe kjo është për të ardhur keq. Sigurisht që nuk është thjesht çështje e ligjit, nuk është çështje thjesht e masave penale, është një çështje sensibilizimi shoqëror, është një çështje e stërdiskutuar. Dënimi me vdekjen në Shqipëri është i vdekur. Në kuptimin i vdekur dhe i pakthyeshëm, sepse nuk është ky mekanizmi. Mekanizmi është parandalimi, sensibilizimi, dënimi i merituar, po vdekja nuk është zgjidhje.
Ne po punojmë intensivisht këto ditë dhe këto orë që flasim për të zhvilluar një instrument të ri, i cili do të trajtojë këtë fenomen të dhunës, sidomos në familje dhe dhunës ndaj të miturve, për të gjetur rrugë të reja, duke besuar që ka nevojë për të zhvilluar instrumenta të rinj këtë punë. Por ajo që ka rëndësi në thelb është krijimi i klimës së lirisë për të denoncuar. Ecim më tej pas skandaleve që u publikuan emisionin Top Story mbi trafikun e arabëve në Shqipëri, policia e shtetit arrestoi 2 persona dhe shpalli në kërkim 6 të tjerë. 2 personat, një palestinez dhe një 41 vjeçare që akuzohen për ndihmë për kalim të palishëm të kufirit dhe falsifikimi dokumentave, dalin sot para gjykatës. Ne do të lidhemi tani me Anila Hoxhën që do të na jap detaje mbi rolin e tyre në rrjetin e trafikimit. Përshëndetje Anila. Përshëndetje Genta, sapo ka nisur procesi gjyqësor ndaj 4 ish zyrtarëve të lartë të policisë kufitare, emrat e të cilëve u publikuan si dhe dyshimet ndaj tyre të përfshirë në një çështje të trafikut të qenieve njerëzore u publikuan gjatë emisionit Top Story, një investigimi i gjatë që detajonte se si Shqipëria përdorej si korridor dhe se si zyrtar të policisë kufitare dhe jo vetëm janë përfshirë në çështjen e trafikut të qenieve njerëzore, duke angazhuar edhe persona të tjerë të cilët janë nën hetim dhe të cilët ndërkohë regjistronin kompani fiktive për të siguruar më tej leje qëndrimi për qytetarët që vinë nga vendet e lindjes së mesme. Prokurori i çështjes, po më thonë burime zyrtare, ka kërkuar pezullim nga masën, i ka kërkuar gjyqtarit Alben Micko, masën e pezullimit nga detyrat e Nkeleda Toskës, me detyrë drejtore e drejtorisë rajonale të kufirit të migracionit Tirana. E mbante këtë detyrë deri ditën kur emisioni Top Story denoncoi të gjithë aferën e trafikut të qenieve njerëzore. Gjithashtu është kërkuar masa e pezullimit nga detyra e Besnik Zelës, me detyrë shefi sektorit të kufitar të migracionit Tiranë. E gjithashtu pezullim nga detyra për zyrtarin tjetër të policisë kufitare Altin Hasani edhe Albana Metko, gjithashtu për të kërkohet pezullim nga detyra. Një mas paraprake për sa kohë të 4 këta zyrtarë të policisë kufitare janë në hetim për çështjen e dhënies ndihmë të kalimit të palishëm të kufive e gjithashtu edhe për falsifikim dokumentash. Ndërkohë që për 2 të tjerë, njëra prej të cilëve është motra e zyrtares së lartë të policisë kufitare Suela Toska, është kërkuar masa shtrënguese ndalim i daljes jashtë shtetit, ndërsa për shtetasin palestinez Salim El Sheikh Youssef është kërkuar gjithashtu ndalim i daljes jashtë shtetit. Ndërkohë, seanca po zhvillohet, gjyqtari i çështjeve të gatshme dhe i masave të sigurimit Alben Micko vendosi që ky proces të zhvillohet me dyert të mbyllura, për sa kohë prokuroria e kryeqytetit ka dorëzuar një kërkesë të tillë për të ruajtur sekretin hetimor e për mos të dalë mjaft emra të tjerë shtetësisht të huaj të cilët janë në hetim e gjithashtu edhe në kërkim. Menjëherë mbasi Top Story publikoi të dhëna mjaft sensitive po edhe të forta për sa i takon trafikut ndërkombëtar të qenieve njerëzore, në cilat në këtë art Shqipëria kishte rolin e korridorit dhe kalimit të këtyre qytetarëve drejt Evropës. Po Genta. Faleminderit Anila për informacionet nga gjykata e rrethit Tiranë. Mbrëmu arrit marrëveshja mes mazhorancës dhe opozitës për reformën zgjedhore, palët nuk u pajtuan për depolitizimin e komisionerëve dhe në zgjedhjet e ardhshme do të shkohet me formulën që kemi. U vendos ndërkaq identifikimi biometrik i zgjedhësve në të gjithë vendin, si edhe reformimi tërësor i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ne do të lidhemi me gazetaren Elda Menga, e cila ka ndjekur gjithë procesin e negociatave mes palëve. Elda, përshëndetje, ti ndodhesh sot përsëri pranë rezidencës së ambasadores amerikane. Çfarë ndodh sot aty? Të përshëndes Genta, sot ishte radha e opozitës parlamentare për t'i shprehur shqetësimet e saj, ambasadores amerikane Yuri Kim, e cila i priti në rezidencën e saj bashkë me ambasadorin e BE-s Luigi Soreka. Në përfundim të këtij takimi, kryetari i grupit Demokrat, Muslim Murrizi, në emër edhe të kolegëve Edmond Stojku dhe Nimet Musaj, bëri me dije se i kishte thënë ambasadores amerikane se 39 deputet të opozitës parlamentare do e votojnë kundër reformën zgjedhore nëse ajo nuk përfshin kërkesat të opozitës parlamentare, lista të hapura, depolitizim të administratës zgjedhore, si dhe vot emigrantësh. Po, Elda, ndërkaq pas ditës sot Këshilli Politik mblidhet sërish, çfarë pritet nga kjo mbledhje?
Pas marrëveshjes së partive të mëdha për administratën zgjedhore, Këshilli Politik pritet të mblidhet pas dite për të draftuar dhe përkthyer në amendamente edhe draftin e dakordsuar me bekimin ndërkombëtar. Një ditë më parë, Genta, kujtojmë se dy partitë e mëdha kryesisht ranë dakord që të ruajnë të njëjtën strukturë të komisioneve zgjedhore. Pra me ndikim politik deri në vitin 2025, por për më shumë ju ftoj të ndjekim bashkë materialin e përgatitur. Komisionet zgjedhore deri në vitin 2025 do të kontrollohen nga partitë politike. Partitë e mëdha ranë dakord të mbanin të pandryshuar përbërjen e administratës zgjedhore edhe për 2 palë zgjedhje. Pas tentativës së fortë amerikane, formula e zgjidhjes erdhi nga europianët. Komisioni Europian ju propozoi palëve një skemë të re për komisionet zgjedhore, ku kryetari vetëm me rol vendimarrës nuk duhet të vinte nga radhët e administratës publike, ndërkohë dy ndihmësit pa të drejtë vote mund të ishin punonjës të administratës, por kjo formulë kishte si kusht aplikimin vetëm pas zgjedhjeve të ardhshme parlamentare dhe lokale. Momentin e fundit, mazhoranca u tërhoqi nga kushti i saj për depolitizimin e komisioneve zgjedhore, duke i hapur rrugë marrëveshjes. Palët zotohen për aplikimin e teknologjisë në të gjithë vendin, për aq sa mund të aplikohet. Ndërkohë, edhe opozita hoqi dorë nga kushti i saj i panegociueshëm për qeveri kujdestare. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shkrihet dhe krijohet një organ i ri me 3 shkallë, ku kryetari zgjidhet me konsensus, ndërsa nënkryetari i takon opozitës. Ankimimet zgjedhore mbeten në dorë të kolegjit, me antar të vetuar, ndryshe nga sa kishte kërkuar opozita. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte i pari nga liderët që përshëndeti marrëveshjen. Sot kemi hedhur një hap përpara për të mundësuar më shumë garanci për zgjedhje të lira dhe të ndershme në Shqipëri. Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar është e gatshme dhe po punon përdit për t'u kthyer qeverisjen shqiptarëve, tha Basha, i cili falenderoi ndërkombëtarët për kontributin e tyre për gjetjen e dakordësisë për administrimin zgjedhor. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama tha se pas 3 vjetësh marshim e 3 netësh ngujim, na sollën fjalën e fundit. Mirë kishim ashtu siç e kishim. Po mirë, unë kam menduar e mendoj që ka edhe më mirë. Po me që Lulzim Basha dhe Partia Demokratike janë të kënaqur me kaq për zgjedhjet e ardhshme, bujrum si ta duan ata, thot Rama, sipas të cilit rëndësi ka që Basha dhe Partia Demokratike do të hyjnë në zgjedhje me kodin zgjedhor, siç e deshën vetë. Odhir është dakord që kjo nuk e cënon lirinë e zgjedhjeve. BE është e kënaqur. Shqipëria s'ka më pikpyetje në prag të vendimit për datën e nisjes zyrtare të negociatave. Mbaroi edhe revolucioni, shkruan Rama. Ndërkohë, presidenti Ilir Meta përgëzoi Këshillin Politik për konsensusin për reformën zgjedhore. Ky është një lajm pozitiv, por jo i mjaftueshëm për të garantuar zgjedhje të lira të ndershme. Kultura e konsensusit duhet vazhdojë dhe për kushtet e tjera për të përshpejtuar çeljen e negociatave, tha zëdhënësi i kreut të shtetit. Qeveria e Kosovës vendosi këtë mëngjes për heqjen e masave reciproke ndaj Serbisë. Kundër vendimit kanë dalë vetëm antarët e AK-s. Këto vendime ishin marrë nga qeveria Kurti. Le të lidhemi tani me Alberta Ashanin, e cila ka ndjekur mbledhjen e qeverisë në Prishtinë. Alberta, përshëndetje, si do të vijojë tani eksporti i mallrave serbeve në Kosovë pa termin Republika e Kosovës në dokumente shoqëruese? Përshëndetje Genta, si që thatë sot, qeveria e Kosovës ka shfuqizuar 2 vendime të qeverisë Kurti, të cilat nga pala sërbe konsideroheshin si pengesa për rifillim të dialogut. Si rjedhoi me këtë vendim, qeveria e Kosovës përfundimisht i ka hapur rrugë rifillimit të dialogut me Serbinë, pasi vendime të cilat konsideroheshin si pengesa për ulje në tryezë dhe për të diskutuar për marrëveshjen finale, kishin të bënin me bllokimin e bizneseve të cilat donin të eksportonin në Kosovë prodhime. Fillimisht vendimi u mor për prodhimet bimore dhe shtazore në muajin maj, të cilat pra nuk lejoheshin të hynin në Kosovë nëse të njëjtat në dokumentacione nuk i referoheshin Kosovës si Republikë e Kosovës, por vetëm pra ato i referoheshin pra si Kosovë, dhe po ashtu më vonë u mor edhe në fund të muajit të kaluar një vendim i dytë, i cili po ashtu shtonte edhe prodhimet me prijardhje industriale. Si rjedhoi, këto 2 vendime sot janë shfuqizuar dhe bizneset tashmë
mund t'i referohen ndoshta edhe në dokumentacionin e Kosovës vetëm si Kosovë pra pa republikë, siç ka ndodhur edhe në të kaluarën. Ne kemi pyetur zotrin Hoti nëse do të pranojë të ulet në tryezën e diskutimeve me palën serbe, duke ditur se shteti serb nuk e ka ndaluar lobimin për shënoin e pavarësisë së Kosovës, dhe ai ka thënë se ka marrë mbështetjen e aleatëve ndërkombëtar, përfshirët ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Philip Kosnet, me të cilin ai zhvilloi një takim në ditën e djeshme, se do të bëjë presion edhe mbi palën serbe që të largohen edhe barierat nga ana e tyre, në mënyrë pra që të dy palët të jenë të barabarta në tavolinën e diskutimeve dhe të zhvillojnë diskutimet për marrëveshjen finale. Ai ka thënë nuk e ka përjashtuar mundësinë se dialogu nuk mund të arrijë me një marrëveshje finale, por ka thënë se si përfundim do të kenë mbështetjen e bashkësisë ndërkombëtare dhe do të mund t'i rikthehen sërish macave të reciprocitetit. Faleminderit Alberta Ashani, live nga Prishtina. Një 85 vjeçare nga Tirana është viktime 34 të COVID-19 në Shqipëri. Ajo ndroi jetë në spitalin infektiv dhe vuante nga sëmundje bashkëshoqëruese. Bilanci sot rëndohet me 20 infektuar të tjerë, shumica prej të cilëve këtu në Tiranë. Në të gjithë vendin numërohen që prej fillimit të pandemisë 1232 të infektuar, ndjekim bashkë raportin ditor të Ministrisë së Shëndetësisë. Vijon të ketë shtrime të reja në spitalin infektiv, ku aktualisht po trajtohen 27 pacient, 6 në terapi intensive, njëri prej tyre i intubuar. Ndërkohë në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik kanë vijuar testimet për raste të dyshuara me COVID-19 dhe vazhdon puna intensive epidemiologëve në terren për gjurmimin e rasteve. Në 24 orët e fundit janë kryer 253 testime, nga të cilët janë konfirmuar 20 raste pozitive, përkatësisht 10 në Tiranë, 3 në Shkodër, 3 në Kruj, 2 në Durrës, 2 në Tropoj. Aktualisht kemi një personel shëndetësor të ri infektuar, pas thuajse 3 muajsh, infektuar për herë të dytë si kontakt familjar. Teknologjia zgjidh problemin e mbetjeve, siç ka ndodhur me ndërtimin e inseneratorit në Elbasan dhe siç pritet të ndodhe edhe në Fier, kur të përfundojë një vepër e ngjashme. Vazhdoj të them që Shqipëria nuk është ndodhur, Shqipëria mund të jetë pa pastër sepse sistemin cilin e kemi në përdorim është sistemi keq menaxhuar i trajtimit mbetjeve urbane. Kjo shprehje e Ministrit të Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi merr kuptim kur shohim se sa shumë vend grumbullime të mbetjeve urbane ka në territorin e Shqipërisë. Së fundmi në vendin tonë është vënë në përdorim teknologjia në shtetet e përparuar për asgjësimin e mbetjeve urbane. Konkretisht, impjanti i mbetjeve në Elbasan momentalisht funksionon me një kapacitet afërsisht 95 deri në 100 ton për 24 orë. Mbetjet tashmë nuk duhet të shihen si fatkeqësi, por pasuri. Pas selektimit të mbetjeve dhe përpunimit, nga ato që dikur pushtonin në qarkun e Elbasanit, sot prodhohet energji. Incineratori ka një fuqi të instaluar për 2.85 MW, janë 4 bashki të qarkut të Elbasanit. Momentalisht nuk kemi pagesë për mbetjet që ne sjellim. Kjo vepër është një vepër shërbim të qytetit në radhë parë, po dhe gjithë qarkut. Prandaj edhe bashkitë e tjera të qarkut të Elbasanit do të gjejnë mënyrën që me shpejtësi të vinë të trajtojnë mbetjet urbane në inceneratorin e Elbasanit. Ndërsa në Fier, impjanti i përpunimit të mbetjeve është drejt përfundimit. Mund të fillojmë depozitimin e mbetjeve, që sot i kemi në fushën aktuale, që është një fushë prej 30, 40 apo 50 vjetësh dhe që realisht është një katastrofë nga pikpamja mjedisore. Kryetari i Bashkisë së Fierit thotë se inceneratori nuk e ndot mjedisin. Jo vetëm që nuk bëhet fjalë për ndotje mjedisore, jo vetëm që nuk bëhet fjalë për ndotje të tokës dhe të ujrave, por për kundrazi, edhe ato lëngje apo ujra që krijohen në vetvete nga depozitimi i mbetjeve, merren, përpunohen dhe siç e tha edhe inxhinierja, në finale del një ujë i cili mund përdoret për vaditjen e gjithë kulturave bujqësore të zonës. Me pak punë, por me shumë dëshirë, ne mund të transformojmë hotspote si ai i landfillit Sharrës që për gjithë ne që jemi marrë me administrim, që jemi marrë me politik, po doni, ka qenë nga turpet më të mëdha të Shqipërisë. Si e shikoni, tani është shndruar në një park të qytetit për t'i lënë vendin më pastaj një incineratori të madh i cili do të trajtojë mbetjet urbane të gjithë Shqipërisë mesme.
Futbollistët e Tiranës ju nënshtruan testit të Covid-19 këtë mëngjes. Vendimi u mor nga autoritetet shëndetësore pas ndeshjes me Bylis, edhe pse bie në kundërshtim me protokollin e federatës. Marrjen e tamponit në fushë ndoqi Endi Tufa. Pas Bylisit 3 ditë më parë, ku një prej futbollistëve të kësaj skuadre rezultoi pozitiv, sot ishte radha e Tiranës për të kryer tamponat për Covid-19. Mëngjesit të së shtunës, skuadra bardheblu së bashku me stafin e saj është nënshtruar kërkesës së organeve shëndetësore për të kryer analizat pikërisht këtu në stadiumin Selman Stërmasi. Shkak ka qenë ndeshja që ka luajtur pak ditë më parë në Ballç, pavarësisht se lojtarët e skuadrës së Bylisit rezultuan negativ në analizën e tyre të tamponëve. Një situatë e paqartë kërkesash të institucioneve shëndetësore dhe akuzave nga ana e Federatës Shqiptare të Futbollit për një dashakeqësi ndaj këtyre organeve fuqiplote në këtë situatë ndaj futbollit, që po e bën edhe më të vështirë se ç'është ky rifillim sezoni. Në bazë të shkresës që i ka mbritur klubit bardheblu, lojtarët dhe stafi duhet të qëndrojnë në karantinë deri në përfundim të hetimit epidemiologjik. Megjithatë, ekipi i Tiranës niset drejt Gjirokastrës, ku do të luajë ditën e diel përballë luftëtarit. Ndërkohë që përgjigjja e analizave të kryera mëngjesin e së shtunës do të dali pas 8 deri në 12 dhjetorësh, që do të konfirmojë zyrtarisht nëse ka apo jo raste pozitive tek ekipi i Tiranës. Ndërkaq stafi i skuadrës kryeqytetase ka theksuar se nuk ka patur asnjë futbollist me ndonjë simptom dyshuese që lidhet me Covid-19. Ishte gjithçka për edicionin e mesditës këtu në Top Channel. Bashkë do të rishihemi në orën 15 deri atëherë, mirupafshim.